Punimet në stadiumin e Tetovës për momentin po pushojnë për shkak se po pritet marrja e lejes për ndërtim. Stadiumi ka pasur leje për rikonstruim, ndërsa sipas Kasamit edhe leja për ndërtim do të bëhet shpejt. Po ka pas leje për rikonstruim, tash jemi në procedim të lejes për ndërtim të objektit të stadiumit. Edhe unë besoj se duhet të jetë gati edhe leja. Këshilli komunal këtë javë mbajti seancë të jashtëzakonshme, me çka është vendosur që stadiumi të lirohet nga tarifa komunale. Nga komuna thonë se stadiumi duhet të përfundojë për 3 vjet e ndoshta edhe më shpejt. Leja për ndërtimin e stadiumit është ende në proces. Këshilli i komunës ka bërë lirimin e pagesës nga tarifat komunale, pasi të merret leja ndërtimit dhe të caktohet mbikëqyrësi i punimeve ndërtimore, do të filloj një fazë më intensive e ndërtimit. Në bazë të kontratës, stadiumi duhet të përfundoj brenda një afati kohor prej 3 vitesh, megjithatë ka një pritshmëri që ndërtimi të përfundoj më shpejt. Projekti për ndërtimin e stadiumit të Tetovës do të kushtojë 9.7 milion euro, ndërsa kompania që ka fituar tenderin është E Property Duell Tetovë.